Mirë mbrëma të nderuar të shikues, mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim. Edhe sot ne do të qëndrojmë tek problematika e ditës që janë armët kimike, mundësia e ardhjes së tyre këtu në Shqipëri. Për diskutuar lidhje me këtë çështje, unë sot kam të ftuar specialistin e mjedisit, zotin Ilir Qesja. Zotë Qesja, mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim. Zotë Qesja, si shpjegohet që kemi 23 vjet demokraci dhe prapë shohim popullin shqiptar që del në protesta për të vendosur rreth menaxhimit të situatës që na serviret, domethënë, që janë edhe armët kimike? Unë do të thoja që dalja e popullit, mbushja e sheshëve nga populli është një fitore shumë e madhe e demokracisë në Shqipëri. Për herë të dytë unë shoh përpos krizës kosovare, ku njerëzit ishin të sensibilizuar për të marrë vëllezërit e motrat tona që vinin nga Kosova për t'i strehuar në shtëpitë tyre, dhe 24 orë non-stop ato ishin gjithë sy e vesh se ç'bëhej andej, kur lulja e djemve të Shqipërisë shkojnë në Kosovë për të luftuar, sot është hera dytë që populli i pa ishte inspiruar nga politika, i pa manipuluar nga politika, mushi sheshet dhe vazhdon të mushi sheshet për të administruar fatin e tij. Pse kjo gjithë kjo sensibilitet? Po, është e kuptueshme, mungesa e informacionit sjell gjithë një panik. Sot informacioni nuk mund të monopolizohet. Këtë thotë që mediat elektronike, mediat e shtypi huaj, njëkohësisht edhe Facebooku apo Twitteri, janë media sociale, burime jashtëzakonisht të mëdha informacioni. Shtypi huaj ka kohë që flet për stokun e armëve kimike në Siri. Gjithashtu shtypi huaj analizon edhe drejtimet e mundshme se ku ky stok mund të shkojë. Dihet që në portin e Siris, në Sirta, anijet e të mbushura dhe presin, kontenerat e mbushura dhe presin ku do të depozitohen. Dhe dita premte, data 15, e thënë nga gjithë shtypi huaj, ishte dita e cila do të precizonte se drejtimin e ku do të shkojnë të armë. Dhe në mënyrë të vetëdijshme apo jo, Shqipëria filloi gjithnjë më shpesh të marrë të drejtën e vendit ku do t'i priste të armë. Dhe të më thënë drejtën, unë jam informuar thjesht nga një protest e bërë në Itarinë e Jugut, në Pulja, mbi shqetësimin, mbi ardhjën e armëve kimike në Shqipëri. Pra kemi shqetësime edhe atje, domethënë, lidhur me këtë fenomen. Shqetësimi atje ka gati 10 ditë, që është shumë i madh, por shqetësimi më i madh pastaj erdhi nga Greqia, nga Maqedonia, nga Rumania, nga gjithë rajoni, i cili është mjaft i sensibilizuar nga ky veprim ose nga kjo aktivitet i ardhjes së stokut të armëve kimike në Shqipëri. Kur kemi sensibilitet nga fqinjet, imagjino çfarë pasojash negative mund të ketë këtu në vendin tonë. Unë do mendoja që ju më thoni pse Shqipëria. Unë nuk dua të hamendsoj mbi arsyet okulte, mbi arsyet të cilat janë të fshehura. Unë do të thoja që Shqipëria nuk i ka kapacitetet për të pritur këtë stok. Nuk i ka kapacitet rrugore të infrastrukturës njëherë. Jo më kapacitetet për t'i përpunuar si për t'i azgjësuar. Thuhet që ne kemi azgjësuar 6000 tonë. Në fakt janë azgjësuar dhe sipas ndoshta kjo ka qenë indicia që ka përcaktuar vendin tonë, thonë si destinacion. Dhe ne si vendi NATO-s jemi të vetmit vend në Evropë që nuk kemi mbetje kimike. Por në Z thuhet se jo çdo gjë ka shkuar vaj, edhe kur janë azgjësuar ato 6000 tonë. Sepse duhet pranojmë rëndët kimike nuk hynë në reakcion 100%. Së bashku me mbetjet, ka dhe lënd aktive 1% sa do e vogël. Dhe me ujat të cilat janë pranishëm, të shplahen dhe përfundojnë në det. Por duhet të themi se ujat sa do këtë tjetë vrullshme, ato rëndët të vazhdojnë, të mbjetojnë, dhe në 20 ditë dhe pasojë të ndotjes mund të transferohen. Pra nuk kemi garanci. Mund transferohen dhe shkojnë në det. Pra, duhet dim, kudo që ne kemi azgjësuar lëndë kimike, impakti ka qenë mjaft i madh në tokë, në bim, në kafsh, por nuk janë të monitoruara dhe nuk janë të studiuara dhe të botuara. Pra, një sistem onis që ka qenë para 90-s, po dhe azgjësimi këtyre 6 tonëve tani nga ekspertë amerikanë të thënë
jo çdo gjë ishte e tillë, nuk është shoqëruar me pak ndotje. Unë do të thoja që po ti shtosh këtu dhe ndotje të trashëguar. Kemi ndotje të trashëguar, ne kemi probleme me ndotjen. Gjithë thonë dhe para 90-s ne e dimë që Durrësi ka pas një industri kimike mjaft të zhvilluar. Është prodhuar lindan, një pesticid mjaft i rrezikshëm për kohën sepse nuk biodegradohet. Do 100 vjetit biodegradohet. Prandaj dhe doli nga nomenklatura e përdorimit, por është përdorur dhe bikromat, i cili ishte një produkt që përdoren në industrinë e rrezikut të kurave. Stoqet e tyre në Durrës janë depozituar vende pa vend. Buzdetit dhe ndotja në zonë dhe në bregdet është shumë e madhe. Ne kemi, Instituti Mjedisit ka monitoruar ujrat, ka monitoruar gjallësat në vijën bregdetare, por këto studime nuk janë botuar. Realisht nuk dim sa është ndotja. Me fjalën ndotja unë kuptoj depozitimin e metaleve të rënda, i cili është kromi dhe lindani. Në të rast nuk është metali rënd, por depozitimi i tij në gjallësat shkakton ndryshime gjenetike, mutacione gjenetike edhe tek njerëzit. Kjo është arsye që kemi lindje monstruoze, kemi abortet të habituar të pas pjekurit vetëvetishme, ashtu si mund kemi sterilitet, ashtu si mund kemi smunje gjenetike, si që smunje lëkurës e tjerë. Atëherë vim në Durrës, po kemi në Fier, jo në stoku i arsenikut, po dhe mbetje të ndryshme në rrumi Gjanica nga industria e naftës. Ka ndikim jo të vogël, me disë. Vim të ekzhiva në Vlorë. Pra, për mos me thënë pasaj Elbasanin, i cili vazhdon të vuaj pasojt e një ndotje jeshtë zakonisht të madhe. Nuk ka nevoj për filozofi, po të kalosh qafën e krapës, që i kalli Elbasanin në ty. Problemi është ky. Dhe me do tjetë Elbasanin prap destinacion i mund shumë, uzina mjekësit. Problemi është ky. Shqiptarët duan të dinë cili është nivelli i ndotjes. Kush janë programet, afat shkurtra, afat mesme dhe afat gjata të qeverisë shqiptare, të Ministrisë Mjedisit. Pra, në radhë parë, a njihet ky nivel ndotje? E dyta, nëse po, çfarë do të bëjmë që ta eliminojmë? Sepse nuk ka si shpjegohet ndryshe që ky popull, kaq i vogël, të ketë një numër kaq të madh të smush me kancer. Me kancer të shumë disa llojeve. Dihet që efekti ndotjes gjithë apo dihet që kanceri është smundje mjedisore. Ndotje mjedisore. Vazhdoj. Bënohet shkozetet ankohen për një fonderi metalesh me ngjyra. Sa është ndotja aty? Ti themi që bënohet shkozetet nuk kanë të drejtë, nuk e themi dot, sepse pasoja shihet. A monitorohet ai industri? A duhet të rri aty një herë, sepse shkozeti nuk është më zonë industriale. Është zonë e banuar. Pra shkalla e emetimit në ajër, shkalla ndotjes nuk mund të jetë një lloj si një zonë industriale në një zonë banuar. Nëse po, do të rri kjo industri, ose kjo fonderi. Kjo teknologji duhet ndryshohet apo do të rri kështu? Pra duhet ndryshohet. Pra, vijoj me radhë. Furat e gëlqerës që u mbyllën, që një ndotje katastrofale. Guroret në krujë që vazhdojnë të prodhojnë ndotje. Duhet shkojmë mbrapa malit krujës, mënyrë që ky ajër të mos jetë i kontaminuar. Problemi pra qytetarë të ndodhur para këti realiteti. Dëgjojnë se kemi përsëri një agent tjetër që do të cënoj jetën e tyre edhe kaq të lodhura dhe me probleme. Dhe nëse nuk i frëmor nga shteti tyre, nga qeveria tyre, atëhere detyrimisht paniku është eminent. Por mund duket se protestat jenë shumë qytetare. Patëm një përshkallëzim sot, domethënë. Shumë qytetare, mjaft insistuese, mjaft kualifikuar dhe mjaft paqësore në drejtim që qeveria tulet dhe të flasë realisht mbi problemin. Sa mendoni se ja kanë arritur qëllimin të protestave? Unë mendoj se betejën ne e fituam, pra shoqëria civile e fitoi. Sepse qeveria për herë të parë pranoi që janë bërë bisedime, pranoi që ka një kërkesë. Arsyeja e saj që të thonte që nuk ka një vendim, nuk është argument. Ai do të thonte ka një kërkesë. Kërkesa është për një, për dy, për tre probleme. Dhe qeveria mendohet për një, për dy, për tre, t'jap një përgjigje. Dhe pranë kësaj qeverie do të ishin
tërezat e njerëzve kualifikuar. Këtë vend ka shumë njerëz kualifikuar. Nëse do t'i mungonin, mund vinë ekspertë huaj për të asistuar vendimarrjen e qeverisë. Por në fund fundit, transparenca do t'ishte arma më e madhe, ose arma që do të përdorte qeveria me popullin e saj. Pra, unë mendoj se... E ka humbur këtë betejë në këtë drejtim? Këto betejë t'i humb, sepse janë favor, këto betejë le të humb qeveria, betejat me transparencën. Por unë them se ka zënë mend, ma do mendja. Dhe them se... Kush është morali i kësaj? Morali i kësaj, kësa ngjarje, nëse mbaron kaq bukur, që qeveria të tërhiqet dhe të mos përshkallëzojmë protestat më tej, është që popullin ose mendimi publik, opinioni publik, shoqëria civile nuk duhet të ajtohet si një shoqëri e morme. Pra, nëse pretendohet që një forcë politike ka majorancën dhe drejton qeverinë, do ta konsideroj veten kujdestare dhe jo pronare. Fjala kujdestare vjen nga fjala kujdes, të kujdeset për vendin. Nuk është vendi i saj. Ajo nuk është zot i këtij vendi. Është kujdestare e këtij vendi. Dhe zoti Rama e tha që kur u prezantua që do jem shërbëtori i bindur dhe i urtë i popullit. Por nuk e pam me të njëjtën predispozicion në këtë rast. Unë nuk dua të paragjykoj politikisht asnjë forcë në këtë rast, po them se politika kësaj radhe donte të shfrytëzonte shoqërinë civile. Shoqëria civile nuk e fitoi betejën e politikës. Dhe ky është populli im, ky është demokracia, fitore shumë më e demokracisë në vendin tim. Ju po flisni për një fitore, po në qoftë se ndodh që ka një vendim për të ardhur armët kimike në Shqipëri, çfarë mund të ndodhë? Nëse me gjithë këtë rezistencë, qeveria shqiptare merr vendim për të ardhur armët kimike në Shqipëri, unë do ta konsideroja tradhti të madhe kombëtare këtë vendim. Dhe do të ftoja popullin tim që të mbushte sheshet akoma më shumë për një mosbindje civile. Pra, ne nuk do të gjithë të vinë në Durrës, i takon popullit Durrësit të ta ndërpresë ose të jetë një barikade njerëzore ndaj ardhjes tyre armëve. Shkatarët e Durrësit duhet të bllokojnë anije të port. Dokerët ose porti i Durrësit duhet të mos lejojë shkakimin e këtyre. Pra, nëse do nuk do të kuptojë qeveria që ky popull nuk manipulohet dhe nuk do të lejojë ardhjen e këtij stoku, atëherë nuk di çka duhet të kuptuar tjetër. Unë them se kaq është mjaft për atë. Shpresojmë mos ketë betejë të tilla të humbura, se do jenë me kosto për vendin tonë. Do mendoja se edhe Durrësi që njihet si vend jo shumë aktiv në pjesëmarrjen publike, në aksionet publike, unë them se rinia e cila protestoi sot mjaft aktivisht, po dhe banorët e tjerë të Durrësit të ardhur në mënyrë të vetëdijshme, kërkonin të identifikoheshin me shoku shokun për të ngritur zërin, për të bërë shumicë ndërtim të interpretimit real të ngjarjes së cilës apo i çanonte. Unë them që në të ardhmen shoqëria civile duhet të jetë më insistuese për administrimin e problemeve mjedisore. Unë them se edhe bashkia e Durrësit duhet të ketë një organ këshillimor ose konsultativ me ekspertë të ndryshëm mjedisi, shoqëria civile që punojnë apo nuk punojnë, mund të jenë në pension, por janë mjaft të afërt në mendime. Në mënyrë që nesër dhe në strategjinë e zhvillimit, në infrastrukturë, mendimi tyre do jetë mjaft i vlefshëm. Po përenca tyre do jetë mjaft i vlefshme, se në fund fundit të gjithë bashku ndërtojmë të vend. Kemi përgjegjësi vetëm për veten tonë, për fëmijët tanë, por edhe për ato që nuk janë, që do të lindin më vonë. Dhe do të jemi krenar që t'i lëmë një vend sa më të pastër. Në fund fundit të mësojmë nga përsimet tona. Një ndër argumentat që artikulohet këtë fundit për proardhjes së armëve kimike në Shqipëri është sepse ne jemi anëtar i NATO-s dhe kemi përgjegjësi, domethënë. Si e konsideroni këto? Kjo është abuzive, do mendoja unë. Të thjesht anëtarin i NATO-s nuk do të thotë që të dëmtosh vendin tënd apo të biesh ndesh me interesat e vendit tënd. Megjithse dëshmëtar të Tratatit të Varshavës,
Dhe Shqipëria u vu në avantpostin, në pikën më të avancuar përballë kampit, përballë NATO-s me Italinë dhe Greqinë. Gjithë dimë që raketat shqiptare ishin në malin Skënderbeut, në Kruj apo në Gramoz. Dhe mbushet bërthamore ishin në Itali gati për Shqipërinë. Dhe flota 6 amerikane brite ureve të Mesdheut e Tetrikut. Fat i madh që nuk ndodhi gjë. Po ndodhte gjë, Tratati i Varshavës do mbroheshe me Shqipërinë. Dhe nuk e kuptoj pse sot kjo eksperiencë negative ose e hidhur, ose kjo kujtesë e hidhur nga Tratati i Varshavës, duhet që shqiptarët të sensibilizojë që NATO e kërkon që ne të vazhdojmë sakrificat dhe deri në zhdukjen tonë. Nuk është e vërtetë. Zëdhënësia NATO-s e pranojnë sot botërisht që kjo nuk është problemi NATO-s. Problem i Shqipërisë me Amerikën. Po dhe me Amerikën ketë problemi, përse ju nuk më dëmëndja ose nuk besoj se Amerika kërkon të eksperimentoj me popullin tonë. Me gjitha të e, unë të mendoj që Amerika u bo 5 vjetë që ka zhruar 5 milion dolarë për dërtuar një impian të tilë i cili do të azisoj 500 tonë gazarinë dhe mustarë. Dhe akoma nuk është gati. Atëherë si do të mund të ndërtohe një impian të tilë në Shqipëri ka i shpejtë. Pra atëherë këto armë do të strehoheshë në Shqipëri. Për posë infrastrukturës, jashtë zakonisht të dobët që ne kemi për transportet të tila, strehimi i tyre, vetëm njërë, nuk po thëmë një gabim njërzor, po thjesht një devizë tektonike, një tërmet, çdo të dobët. E me gjithmonë përballë këtyre rrisjeve. Pa tjetër, sepse ato nuk ka, asgjë nuk është e sigurt, çdo të dobët. Pra, dhe të mendojnë për një moment se nuk do të ndodhte asgjë. U strehuan, erdhi dhe teknologjia më e mirë e botës. Atëherë, kush na garanton se në seri nuk ka dhe 1.000 tonë të tjera armë kimike, se nuk dhe zgjidhin problemet e gjithë stoku të armëve kimike që mund të kenë vendet të tjera. Po dish dot kjo. Unë mendoj se dëmi edhe kaq është dëm shumë i madh i imazhit të Shqipërisë. Duhet pranojmë që me zor gjetëm tregje për të eksportuar perimet e zavatet tona ose produktet shtazore. Dhe kush vend tjetër do të merrte nga ne perimet e zavatet kur mendon që ti je një vend ku helmet kur ndotja kimike është jashtëzakonisht e madhe. Kush vend do të vi, kush turist do të vi, kush do të jetë çmendur? Një goditje direkte për turizmin do të thonë. Kush do vinë në Shqipëri për të pushuar? Pra ti do zgjedhësh ndërmjet të hollavi do të marrësh si për shpërblim për një punë të tillë apo zhvillimit të ndrueshëm, që është turizmi apo bioproduktet apo bioteknologjia. Pra, unë do mendoja që dëmi që Shqipëria do të kishte pa vërësi se në të holla mund t'ishe, mund t'kompensoj, nuk do t'kompensoj, sepse duhet përnoj, urat në bitoksohet Shqipëris, pa lumejt, frinizohen dhe në 60% nga nën toka. Pra nuk është shiu që në mbush lumejt. Ne jemi një vënd të jashtë zakonshëm, që nën toka jonë, në zjerë ujra kristali. Dhe ndotja me gazet të tila, e produktet të tila kimike, do në 100-200 vjetë për të revidituar. Pra ti do të pranosh që për 200 vjetë, ti do t'jesh një vend i shënuar me njollë të verdhë në artën e Shqipërisë, njolla e ndotjes kimike. Dhe njerëzit do t'i largohen djalli nga Temjani, artës në Shqipëri. Pra, unë them se, me përjashtim të një ngutje nga qeveria shqiptare, ose nga dëshira e mirë, nuk dua ta dënojnë kuptimin e tillë, se s'kam të drejtë, po them ngutja ose mungesa e kujdesit këtë drejtim, ose mungesa e kulturës këtë drejtim, dashamirësia për të shërbyer miqtë tanë, ka bërë të veprim. Por që them se qeveria shqiptare duhet të marrë një vendim shumë shpejt, dhe them që do ta marrë për jo. Kush është mesazhi i fundit? Unë them se nga gjithë kjo histori, ne fituam. Në dukje duket se çfarë fituam? Fituam pjekuri. Ne u rritëm si shoqëri civile. Ne u rritëm si opinion publik. Ne kuptuam që pas kemi në dorë. Ne kuptuam këtë që qeveria na ka frikë. Në atë kuptim që nuk mund të na shpraksim si vendimmarrës. Dhe si të tillë, ne nuk duhet të kthehemi pozitat tona
përgjithat e pasivitetit. Por, bënda këtë opinioni, dhe të kemi pikat e kohezionit, pikat fokale ku jo më kotë thashtë dhe bashkia mund ketë kështarët e staje, ku kjo opinion publik, po dhe ekzekutivi lokal, përshetit lokal, të gjenë mështetje ose për të këshilua me to. Shumë shpet, marja e fatë e vendor nga komuniteti, asë njëherë nuk ka dëmë. Edhe korupcioni në fundë-funit dhe të struket nga sinceriteti apo nga aqë që transparencë. Kështu që unë nuk e shofë këte si një humje, më në shofë këte si një fitore shumë madhe. Me kosto, sepse gjdo familje shqiptare, gjdo nën, ka pësura një traumë jashtëzakonisht madhe, bimbi problemin e fjallë. Do të thotë që unë të dy fëmijët i kam jashtë, dhe në Shqipëri rri me dëshirën që të presë nipjen dhe mbesën, nesër, të shohim vendin e gjyshëve, ose vendin e prindëve të tyre. Shumë pak nëse do të notë të kjo, unë do t'ike nga Shqipëria. Sa si unë mendojnë kështu? Plot. Pra, kjo është një fitore a mave. Ne e fituam vëndin tonë. Ndoshta nuk mund të të akuzoj që e verinë se mund të avashdo të dhejnë fundë. Por ne e fituam vëndin tonë, se fituam këtë betej me idenë se kur që vinë e këshim kundra. Në duhet kohë për të pranuar shokun, por fakti është kjo që ne e fituam. Qeveria duhet, ka kuptuar që me këtë popull nuk tavet. Zgjesja, unë falenderoj që të kisa shot pjesë të emisionit Këmbëshërim. Faleminderit edhe për juve. Të nderuar dërshikues, ishim me specialistin e mjedisit zotin Ilir Qesja, bashk diskutuam lidhje me rrezikun që mund të sjellin armët kimike këtu në Shqipëri, bashk me u pafshim emisionet tjera.